Përshëndetje të ndëruar teleshikues, mirë se erdhët në edicionin e Lajmet këtu në Televizionin Opinion. Për kontributin e dhënë me moton Falënderi Gjermani u organizuar në Prizren aktiviteti falëndërues për popullin gjerman. KDI-ja publikon fletnotimin për punën e kuvendarëve, vetëvendosja më aktive. Ndërtimi i bibliotekës ka nisur pa leje ndërtimore dhe pa pëlqimin e Ministrisë së Kulturës, thot ecma ndryshe. Në shtëpinë e bardhë në Prizren, në organizim të shoqatës miqë të Amerikës dhe kuvendit komunal të Prizrenit është organizuar një ceremoni falënderuese për Gjermaninë. Në mjediset e shtëpisë së bardhë në Prizren është organizuar sot një manifestim falëndërues për kontributin e shtetit gjerman për Kosovën në përgjithësi për qytetin e Prizrenit në veçanti. Ky aktivitet u organizua nga Kuvendi Komunal i Prizrenit me nismën e shoqatës miqë të Amerikës. Në fillim të këtij aktiviteti në të cilën morën pjesë mysafirë të shumtë dhe në emër të shoqatës miqë të Amerikës, Agim Rexhepi falëndroi Gjermaninë për kontributin e dhënë për Kosovën. Shoqata miqtë e Amerikës vitin e kaluar me 40 vjetor e veprimit. Në këtë kuadër fund vit i kemi bërë falëndrimin e parë, i kemi falëndruar shtetit Zvicrës. Arsyeja ka qenë sepse Zvicra zyrtarisht dy vite para se më bëhet njohja e pavarësisë së Kosovës ka deklaruar domosdoshmërisht presidenti ish ministra e komunitetit të Zvicrës do ta jep pavarësinë Kosovës. Organizimin e dytë jo rastësisht e kemi bërë në Prizren. Jo rastësisht kemi marrë kemi kërku një takimi për Ungarin, i cilin bashkë me struktura të lëhesës të komunës, zbashkunim me 5 drejtorë, nga ka prit edhe pa asë një dojë hezitimi e ka pranu propozimin tonë që t'i falendrojmë Gjermanisë. Dhe këtë rast edhe njerë publikisht e ka në kërkës një muja struktura të lëhesës, e cila kërkes e veçan të pika që janë që të bëhet të organizimin në njërën të jashtë zakonshme, ose mund të bëhet fare. Kjo mas mire dëshmojnë se sa respekt ka kryetari, sa respekt ka institucion, sa respekt ka shqytarë dhe prizrenin për shtetin në mikë Gjermani. Në emër të këfuri Gjerman, koloneli Michael Barnes falëndëroi komunën e Prizrenit dhe shoqatën e miqtë e Amerikës për këtë falëndrim të veçantë për Gjermaninë dhe për këfurin Gjerman. Wir, die deutschen Soldaten, bedanken uns sehr herzlich für die Ausrichtung und Einladung zur Veranstaltung. Danke Deutschland. Ne, ushtarët gjerman, ju falenderojmë përzemërsisht organizimin dhe pjesën për ceremoninë falënderimit Gjermaninë. Es ist eine große Ehre für uns, dass Sie mit der heutigen Veranstaltung die Leistungen aller deutschen Einsatzkontingente und gleichermaßen die zivil-deutschen Leistungen würdigen. Për ne është një nderi madh që me ceremoninë e sotme e nderoni kontributin e të gjitha kontingentëve gjermane të korit dhe po ashtu edhe kontributin civil gjerman. Wir blicken auf eine ausgezeichnete und erfolgreiche Zusammenarbeit zwischen den deutschen Einsatzkontingenten und der Stadt Prizren seit knapp 15 Jahren zurück. Ne po shikojmë pas një bashkëpunimi të shkëlqyeshëm dhe të suksesshëm, gati 16 vjeçar në mes të kontingentit gjerman dhe komunës së Prizrenit. Zahlreiche Projekte, deren Aufzählung hier den Rahmen sprengen würde, haben wir gemeinsam geplant und umgesetzt. Shumë projekte i keni planifikuar dhe realizuar së bashku, që si kur t'i nëmërani të gjitha, do t'a shpërtenjë në ceremoninë. Unser Ziel war und ist es bis heute, beim Aufbau des Landes und hier Prizren besonders zu unterstützen. Qëllimi ynë ishte dhe vazhdojmë të mbetet njëri, të ndihmojmë në ndërtimin e vendit dhe në veçantinë të Prizrenit. Mit vereinten Kräften konnten wir bereits einen guten Teil dieses Weges gemeinsam zurückbringen. Me forcën të përbashkëta, një pjesë e mirë të rrugëtimit, tashmë e kemi lënë pas. Es liegt noch ein kleineres Stück vor uns. Por, kemi edhe një pjesë e mirë për të ecur bashkërisht përpara. Wir schauen mit Stolz und Freude auf die Stadt Prizren und ihre Bevölkerung. Ne tashmë shikojmë me krenari dhe kënaqësi drejt qytetit të Prizrenit dhe qytetarëve të saj. Wir freuen uns auf die weitere erfolgreiche und vertrauensvolle Zusammenarbeit und die gemeinsame Gestaltung der Zukunft von Kosovo. Kryetari i Komunës së Prizrenit profesor doktor Ramadan Muja tha se këfori gjerman është me prizrenasit në të mirë e në të vështira, ndërsa falenderoi popullin gjerman për ndihmën e madhe dhënë për Kosovën. Jemi të buar këtu për shënuar ceremoninë
me të cilën I falenderojmë shtetit mik të Gjermanisë për të gjitha ato që ka bërë dhe po bën për popullin e Kosovës që nga dita e çlirimit e tutje. Ne si qytetarë të komunës së Prizrenit kemi ndier një siguri të veçantë që nga periudha e parambarimit të luftës ku për zonën tonë nga Aliansa Veriatlantike u vendos që në Prizren të vendoset kajforin Gjerman. Ishte privilegj për ne. Që nga dita e vendosjes së kajforit Gjerman me 12 qershor 1999 në qytetin e Prizrenit, kajfori Gjerman ishte në mesin e popullit të Prizrenit I cili e priti me ngrohtësinë e tij më të madhe dhe me popullin në çdo aktivitet të përditshëm. Prandaj, me kënaqësi më të madhe mund të konstatojmë se ushtarët Gjerman me të drejtë trajtohen qytetarë të barabartë me të gjithë qytetarët tjerë të Prizrenit, sepse ata e ndajnë me qytetarët e tjerë të mirën, do me thënë të arriturat, të cilat janë të përbashkëta dhe fatkeqësitë. Kfori Gjermani, gjithmonë është me qytetarën e Prizrenit në festa shtetërore dhe kombëtare e besa edhe në ato fetare. Këto bashkëpunime permanente të qytetarëve janë të nivelit të vazhdueshëm, sepse ne të gjithë jemi mirënjohës gjermanisë mike për njohjen e pavarësisë së Kosovës ndër shtetet e para kuqi të mëdha botërore si shtetë pavarë. Për këtë dhe shumë të tjera të falenderoj Gjermaninë. Qeveria gjermanisë mike e ka përkrahur Kosovën në çdo mënyrë edhe për antarësimin e saj në shumë mekanizma ndërkombëtare. Falenderoj Gjermaninë mike. Gjermania sigurisht se do ta përkrahë Kosovën si shtet për të antarësuar në paktin Veriatlantik, në organizatën e kombeve të bashkuara, në bashkimin evropian dhe në mekanizma tjerë ndërkombëtar. Pra, për përkrahje erë të mëhershme të përpjekjes popullit Kosovës për shlirim nga sundimi I huaj, për përkrahje të përpjekjeve të Kosovës erë gjatë të luftës shlirimtare, për kontributin në kuadrë të NATO-s për shlirimin definitiv të Kosovës, për vendosje të sigurisë dhe qetësisë në Kosovë, për përkrahje të gjithanshme të qytetarëve të Prizrenit, për të gjitha përkrahjet e Kosovës në arenën ndërkombëtare, për kontributin e vazhdueshëm për krijimin e klimës së tolerancës, bashkëpunimit fqinësor dhe stabilitetit në Evropën juglindore, Gjermani, Mike, Angushe. Kfori Gjerman përmes organizatave të ndryshme, përveç aktivitetit për sigurinë ka ndihmuar dhe në shumë fusha të jetës, si në arsim, shëndetësi dhe në ndihma të shumta humanitare për familjet në vështirësi. Instituti Demokratik I Kosovës përmes një konference për media ka publikuar fletnotimin I cili përmban analizë dhe notim për punën individuale të 41 antarëve të kuvendit të komunës së Prizrenit dhe subjektëve politikë të përfaqësuara në këtë kuvend për periudhën korrik dhjetor 2014. Zyrtarët e Institutit Demokratik të Kosovës gjatë publikimit e fletnotimit theksuan se qëllimi I publikimit të këtij fletnotimi është informimi I paanshëm dhe objektiv I qytetarëve për punën e zgjedhur të tyre gjatë mbajtjes së seancave të kuvendit të komunës së Prizrenit në periudhën korrik dhjetor 2014. Notim ky I bazuar në 9 shtyllat e vlerësimit. Naim Sahanaj nga KDI-a vazhdoi me prezantimin e të dhënave ku sipas tij antarët që kanë treguar rezultate më të mira në të gjithë kategoritë antare të kuvendit nga lëvizja vendosje. Antarët që kanë treguar rezultate më të mirë në gjitha kategoritë
në këtë periud janë arbërregjaj me 13.6%, artan arbëroshi nga 10.7%, dy të thot nga subjekti I levizis vetëvendosje, pastaj Mybera Mustafa me 7.4% të notimit të përgjithshëm. Dërsa antartë që nuk kanë treguar asnjë rezultat në të gjitha kategoritë janë Shukri Quni, Agnesa Bytyqi, Nejat Bytyqi, Ganimete Hoxha dhe Azam Dita do thot me 0.0% të notimit përgjithshëm. Në këtë periud, antarët e kuvendit të komunës Prizrenit kanë ngritur gjithsej 407 çështje, prej të cilave 49% kanë qenë direkt të lidhura me interesin e përgjithshëm qytetar, ndërsa 51% e çështjeve ka qenë të lidhura me aspektet procedurale të punës së organeve të kuvendit të komunës. Lidhur me ngritjen e çështjeve, antari më aktiv ka qenë Arbër Regjaj me gjithsej 11.8% të I përcjell pastaj nga Artana Brashi, po ashtu nga Levizia Vetëvendosje me 11.5 dhe Osman Hajdari nga Bashkimi Demokratik me 8.1% të çështjeve për të ngritura. Gjatë kësaj periudhe po ashtu antarët e kuvendit të komunës kanë propozuar 15 pika për rendite. Në këtë pik, antari që ka ngrit apo ka propozu mas shumë ti pika për renditës ka qenë po ashtu Arbër Regjaj nga Levizia Vetëvendosi me 4 propozime, pastaj Mybera Mustafa nga LDK, Artana Broshi nga LVV dhe me nga 2 propozime, ndërsa Alush Shola, Seledin Fonaj, Kimete Hoxha, Nagjie Memaj, Bujarner Jovaj, Ermira Jonuzi dhe Getuar Besimi, gjatë kësoj periudhe kanë propozuar nga 1 pik për rendite. Arben Hoxha, zyrtar tjetër I KDI-s, vazhdoi me prezantime tjera ku sipas tij në këtë periudhë janë dhënë vetëm 7 propozime për amendementim të legjislacionit. Në gjatë kësaj periudhe në kuvendin e komunës së Prizrenit, nga anëtarët e këtij institucioni, janë dhënë gjithsej 7 propozime për amendementim. Nga këto PDK-ja ka dhënë gjithsej 42.9%, Leviza Vetëvendose 28.6% dhe Vakat me ENDS-i me nga 14.3% të amendementimit të përgjithshme. Derisa antari më aktiv në propozimin e amendementimeve në seancat e mbajtura në kuvendin e komunës së Prizrenit ka qenë Artana Brashi nga Leviza Vetëvendosje me 28.6% të propozimeve të përgjithshme për amendementim. Po ashtu vlen të potencohet se në këtë periudhë janë propozuar edhe disa rregullore komunale për të miratuar pranë kuvendit të komunës. Artana Brashi nga Leviza Vetëvendosje ka propozuar për miratim rregulloren për përbërjen kompetencave dhe funksionalizimin e komiteteve dhe organeve që dalin nga kuvendi I komunës, derisa Bujar Neri Jovaj nga Alianca për Ardhmërinë e Kosovës ka propozuar rregullore për bashkëpunim ndërkomunal dhe ndërkombëtar, ndërsa Osman Hajdari nga BD-ja ka propozuar rregullore të veçantë për kthimin e përgjigjeve nga ana e ekzekutivit të komunës së Prizrenit. Antarët e kuvendit të komunës së Prizrenit, gjatë seancave të mbajtura në periudhën korrik 10 orë 2014, kanë bërë gjithsej 163 pyetje, nga të cilat 67% e pyetjeve kanë qenë të lidhura me interesin e përgjithshëm të qytetarëve të komunës së Prizrenit, derisa 33% e pyetjeve të tjera kanë qenë të lidhura me aspektet procedurale të organeve të komunës së Prizrenit. Antarët e kuvendit të komunës në kuvendin e komunës së Prizrenit, po ashtu gjatë kësaj periudhe janë shënuar edhe 12 raste të mungesës së antarëve në seancat e këtij institucioni, gjithmonë duke bazuar në listën zyrtare të antarëve të pjesëmarrësve antarëve. Gjatë ditëve të ardhme, Instituti Demokratik I Kosovës do të publikojë dhe flet notimin për punën e kuvendeve komunale të komunave tjera të rajonit të Prizrenit. Organizata e cma ndryshe për mes një komunikate një ofton së në bazë të informatav të marra nga Ministria Kulturës, Rinis dhe Sportëv dhe Drituria Urbanizmit në Komunën e Prizrenit, rezulton se më kërësoja endë nuk e ka dhënë pëlqimin për fundimtar për projektin e ndërtimit të bibliotekës, dërisa DUPH-ja akoma nuk kanë lëshuar leje ndërtimore për projektin në fjalë. Në kuadër të monitorimit të zhvillimit në sferën e urbanizmit të Prizrenit, ECMA ndryshe gjatë këtij muaji ka hulumtuar rastin e iniciimit simbolik të punime për ndërtimin e bibliotekës së re të qytetit në hapësirën e shkollës së vjetër Rryshdie. Në bazë të informatave të marra nga Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sporteve dhe Drejtoria e Urbanizmit të komunës së Prizrenit, rezulton se MKRS-ja ende nuk ka dhënë pëlqim përfundimtar për projektin e ndërtimit të bibliotekës, ndërsa DUPH-ja akoma nuk ka lëshuar leje ndërtimore për projektin e fjalë.
Në fillim të muaj djetor, kryetari komunës të Prizrenit, Ramadan Muja me bashkëpunëtor, kanë vënë gur themelin për ndërtimin e bibliotekës së qytetit, e cila sipas autoriteteve komunale do ta ketë karakterin e bibliotekës qytetare dhe universitare. Realizimi I projektit në bazë të deklaratave të kryetarit të komunës do të kushtojë 500.000 euro, e me qëras për vitin 2014 janë darë afër 140.000 euro. Pas së vënjes së gur themelit, në njërën prej mbledhjeve të kryetarit dhe drejtoreve, drejtori I DUP-s Niazi Kryezi u ka pohuar se mund të vazhdohet me këtë nismë, mirë po pas kërkesës për qasje në dokumente publike, MKRS-ja, Departamenti I Trashëgimisë Kulturore, ka konfirmuar se MKRS-ja nuk ka dhënë pëlqimin për projektin e fjalë. Në këtë shkres, DTK-ja e MKRS-ja ka dërguar dhe rekomandimet e fundit e Komisionit për Shqyrtim dhe Vlerësimin e Kërkesave, projekteve restauruese, konservuese të Trashëgimisë Kulturore të datës 29 tor 2014, ku Komisioni ka përsëritur rekomandimin për plotësimin e më të qeshëm të projektit si pas uzimeve të dhëna nga QRTK-ja në Prizren dhe me që rast e njëtit ishin dërguar edhe DKRS-s, Komuna e Prizrenit, bazuar të gjeturat e hulumtimit e cmandryshe, konstaton se nisja projekteve, punimeve pa I përmbushur procedurat e duhura ligjore dhe pa u pajis me lejet për kacën ndërtimore, po shëndërohet tashmë në praktik nga organet komunale. Njëjtë sikur se dhe mos realizimi I debatave të mirë fillta për investimet kapitale të karakterit të veçantë, për këtë arsye, rekomandimi për leadershipin komunal është një pikë së pari të zhvilloj diskutime me arkitektet dhe profesionistët tjerë për projekt ligjin ideor të bibliotekës së qytetit, pas marrjes së komentave, sugjerime dhe vërejtjem nga komuniteti I profesionistëve. Komuna duhet të ndjek një përpikmëri procedurat ligjore për marrjen e pëlqimit nga Komisioni Përkatës I MKRS-s dhe vetëm për pajisje me leje të ndërtimit nga DUPH-ja të nisin punimet ndërtimore në këtë projekt. Komuna e Prizrenit duhet të angazhohet më seriozisht edhe në ruajtjen e vlerave të trashëgimisë kulturore në këtë zonë të mbrojtur, thuhet në fund të komunikatës së lëshuar për media nga monitoruesja e OJQ e cmandryshe Elmedina Bajaku. Të mërkurën në Prizren organizohet konferenca rajonale me temën promovimi I destinacionit të përbashkët turistik të regionit të Prizrenit dhe Shqipërisë. Ekipi I koordinues I Drejtorisë së Turizmit dhe Zhvillimit Ekonomik në Komunën e Prizrenit dhe Ambasadës së Republikës së Shqipërisë në Kosovë të mërkurën në Prizren do të organizojnë konferencë rajonale me temën promovimi I destinacionit të përbashkët turistik të regionit të Prizrenit dhe Shqipërisë. Njoftohet se konferenca mbahet me qëllim të bashkëpunimit reciprok të zhvillimit të turizmit veror, dimëror, kulturor, rural dhe arsimor, duke vendosur komunikim dhe koordinim të rregullt në mes të bizneseve turistike, hoteliere dhe tur operatorëve të regionit të Prizrenit me biznese turistike nga Shqipëria të bazuara në ruajtjen e interesit të dy palëve. Edicionin e lajme vazhdojmë me të tjera zhvillime nga vendi dhe rajoni. Me 74 vota për 12 kundër ka kaluar në lexim të parë projekt ligji për ndalimin e konfliktet armatosura jashtë vendit. Pas një debati të gjatë që u zhvillua sot në Kuvendin e Kosovës, projekt ligji që ndalon ndërmarrjen e shtetasve të Kosovës në luftrat e huaja, terroristë u miratuan e parim nga 74 për 85 deputetëve të pranishëm, ndërsa 12 ishin kundër dhe pas një abstenim. Projekt ligji për ndalimin e shtetasve të Kosovës që ju bashkohen konflikteve të armatosura jashtë territorit të vendit I cili ishte sot në rënd të ditës së Kuvendit të Kosovës, u miratuan e parim nga të gjitha grupet parlamentare me përjashtim të vetëvendosjes. Arsytimin e këtij projekt ligji para deputetëve të vendit, ministri I punëve të brendshme Skënder Hyseni e prezantoi ministri I punës për çështje sociale Arban Abrashi, Faton Topalli, deputeti I vetëvendosjes, duke sqaruar se grupi I tij parlamentar është kundër dhe e theksoi mos përmendjen e organizatave terroriste si Al-Qaida, Shteti Islamik në Syri e Irak dhe të tjerave kudo që janë. Sipas tij, projekt ligji në diskutim është I përgjithësuar dhe nuk e sakson se cilat janë ato luftra jashtë që e përbëjnë vepër penale prata shtetas të Kosovës që u bashkohen. Ai në emër të vetëndosjes kërkoi që të emërohen organizatat të cilat cilësohen terroriste dhe kur kjo të ndodh, edhe vetëvendosja do ta përkrah. Me deputetin e vetëvendosjes polemizoi ish-ministri I jashtëm tash deputet
Lajmet, Enver Hoxhaj. Ai tha se projekt ligji ynë është i ngjashëm me ato të rajonit që merren me këtë problematik. I kërkoi vendosjes ta miratojnë parim dhe të propozojnë ndryshimet. Hoxhaj tha se jemi vonë me miratimin e tij. Dispozitat e këtij ligji do të zbatohen ndaj çdo personi i cili merr pjesë apo organizon, rekruton, financon, nxit, udhëheq apo trajnon personat ose grupe të persona me qëllim të bashkimit apo pjesëmarrjes në ushtrinë ose policinë huaj, në formacionet e jashtme, para ushtarake dhe para policore, në organizimet grupore apo individuale dhe çfarë do forme të konflikteve të armatosura jashtë territorit të Republikës së Kosovës, në të parashijen penalizimet 5 deri në 15 vjet burg për bashkim apo pjesëmarrje në ushtrinë ose policinë huaj, në formacionet e jashtme, para ushtarake ose para policore, në organizimet grupore apo individuale jashtë territorit të Republikës së Kosovës. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s, Jens Stoltenberg, gjatë vizitës së sotme në Prishtinë, ka takuar krerët e institucioneve më të rëndësishme të vendit. Kryeministri Isa Mustafa ka takuar sekretarin e përgjithshëm të NATO-s, Jens Stoltenberg, me të cilin ka biseduar për bashkëpunimin me NATO-n dhe sigurimin e paqes në Kosovë dhe rajon. Stoltenberg ka shtuar se NATO-ja nuk do të vendosë për krijimin e forcës armatosur, por rekomandoi që secili vendim të merret me pajtimin e të gjithëve për të mos e dëmtuar progresin arritur. Ai ka theksuar se duhet të bashkohen të gjithë në luftën kundër terrorizmit. Stoltenberg ka shtuar se NATO-ja do të qëndrojë në Kosovë në misionin e kushtzuar dhe do të qëndrojë deri në atë moment që e sheh se këtë vend është arritur një stabilitet. Kurse kryeministri Isa Mustafa ka thënë dhe po bëjnë përpjekje që forcat armatosura të Kosovës të bën me pëlqim të gjithë dhe të shtrihen në të gjithë territorin ton. Me sekretarin e përgjithshëm të NATO-s është takuar dhe zëvendës kryeministri i parë dhe ministri i punëve të jashtme të Republikës së Kosovës Hashim Thaçi. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg vlerësoi luftën kundër ekstremizmit dhe përshëndeti aprovimin e sotëm të ligjit kundër pjesëmarrjes së kosovarëve në luftërat e huaja. Kryetari i Kuvendit të Republikës së Kosovës Kadri Veseli sot ka takuar deputeten e Bundestagu Gjerman Bettina Hagerdon, kryetare e Komisionit për Auditim. Në takimin e kryetarit të Kuvendit të Republikës së Kosovës Kadri Veseli me deputeten e Bundestagu Gjerman Bettina Hagerdon, kryetare e Komisionit për Auditim, bashkëbiseduesit theksuan bashkëpunimin dhe mbështetjen e gjithanshme të Gjermanisë për institucionet e Republikës së Kosovës. Fushat e lidhjes së niveleve të mbikëqyrjes së institucioneve publike, si kontrollimin parlamentar për financat dhe siguri, si dhe mënyrat e thellimit të bashkëpunimit të drejtashëm, me këtë rast Veseli vuri në pa kontributin shumë të rëndësishëm të shtetit gjerman për institucionet dhe qytetarët e Kosovës, rëndërtimin pas luftës, forcimin e qëndrueshmërisë institucionale, shtetin ligjor, agjendën e integrimeve evropiane, bashkëpunimin rajonal dhe mirëqenien e qytetarëve të Kosovës. Deputetja Bundestagut Bettina Hagerdon theksoi rëndësinë e forcimit të shtetit ligjor të mbikëqyrjes së institucioneve financiare, forcimin e sigurisë, organeve të rendit dhe organeve të drejtësisë. Bashkëbiseduesi u pajtuan që bashkëpunimi në mes të Kuvendit të Kosovës dhe Bundestagu Gjerman ka mundësi të thellohet nëpërmjet komisioneve parlamentare, marrjen e përvojave të funksionimit të mbikëqyrjes kuvendore për financat dhe organet e sigurisë e deri të mbështetja për agjendën ligjore të parafrimit të Republikës së Kosovës me Bashkimin Evropian. Mbledhja e Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara për Kosovën do të mbahet me 6 shkurt. Ky takim do të jetë paraprirësi i atij të Brukselit, pjesë e dialogut Kosovë-Serbi. Mbledhja arshme e Këshillit të Sigurimit për Kosovën do të mbahet me datën 6 shkurt, për dallim nga hera kaluar që Serbia dhe Kosova u përfaqësuan nga kryeministrat me revesh se kësaj radhe Kosova dhe Serbia pritet që të përfaqësohen nga ministrat e jashtëm, respektivisht Thaçi e Dačić, pas përfundimit të mbledhjes. Burime brenda qeverisë thonë se shefat e diplomacisë të të dyja vendeve do të udhtojnë për në Bruksel, ku do të ju bashkangjiten kryeministra Vučić e Mustafa në takimin e radhës në kuadër të dialogut Kosovë-Serbi. Takimi i 9 shkurtit është takimi i parë në mes të kryeministrit Vučić e kryeministrit Mustafa. Protesta e cila është mbajtur për nesër nga Lëvizja Vendosje dhe UEQ-të thirrje të nënave tashmë ka marrë karakter gjithë popullor. Madje kjo protest përpos këtyre dy të fundit do të mbështetet edhe nga subjektet të ndryshme politike, organizatat të ndryshme dhe nga shoqëria civile.
Dardan Mulliqaj nga Levizia Vëdvendosje në një konferencë për media tha se protesta e thirrur për të shtunën nga Levizia Vëdvendosje dhe UEQ-t, thirrjet e nënave tashmë ka marrë karakter gjithë popullor. Mulliqaj po ashtu pohoi se të gjitha protestat që janë organizuar deri më tani janë bërë për të kundërshtuar deklarimin e fashistë Jablanovićit. Mulliqaj, duke folur për protestën e nesërme, nuk la pa përmendur dhe çështjen e Trepqes, për të cilën tha se me ligjin I cili është miratuar në kuvendin e Kosovës nuk parashihet që më kjo e fundit të shndërohet në ndërmarrje publike dhe se si pas ti në këtë ligj, po ashtu jepet edhe drejta vetos së komunav në Kosovë. Ajo shpres se populli Kosovës ka qeverinë e Republikës së Kosovës e cila është pozicionuar për krahë deklarime fashiste të Jablanovićit dhe është kundër atyre të cilet e kritikojnë dhe mbrojnë dinitetin historik si popull dhe luftën çlirimtare, duke shtuar se kryeministri I Kosovës Sisa Mustafa nuk gjen as kohën për të vizituar minatorët e Trepqes. E po ashtu në këtë konferencë u tha se të gjithë organizimin që e kanë bërë të gjitha komunat e Kosovës pritet që numri I qytetarëve pjesëmarrës të kalojë mbi 10,000. Protesta do të fillojë nesër para bibliotekës ndërkombëtare dhe universitare të Kosovës në ora 14 për të vazhduar në rrugën George Bush drejt sheshit Nëna Terezë dhe për të ndaluar para objekteve të qeverisë së Kosovës. Shikues të ndëruar të televizionit Opinion, kjo ishte gjitha për këtë edicion informativ. Ju falënderit për vëmendje, bashkë mirë pafshim në edicionet e radhës. Natë mirë.